Nga arsyet dhe pika të cilat ndihmojnë për nduruar është se nëse duron në rastin kur bie fatkeqësi dhe sprovohesh, të mendosh se shpërblimi i madh që do të marrësh, ajo do të fitosh, është më e rëndësishme, është më e madhe se sa ajo që ke humbur. Pra ajo do të arrish nëse duron, do të jetë më e madhe se sa ajo që ke humbur. Allahu i lartësuar thotë, nëse Allahu shikon në shpirtrat tuaja, në zemrat tuaja mirësi, ka për t'ju dhënë juve më mirë, pra më shumë dhe më mirë se ajo që u ka marrë juve. Dhe ka për t'ju falur juve gjunahet tuaja. Allahu i lartësuar pra, këtu përgëzon ata të cilët durojnë dhe thotë, nëse kanë mirësi në zemrat e tyre, do t'ju japë më shumë se ajo që u ka marrë. Dhe këtu përmendim thotë thirrsa të cilët janë thrasin rrugt Allahut dhe udhëzojnë njerëzit në rrugt Allahut në tauhid, pra në besimin në monoteizëm e gjithashtu në sunet në rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Natyrisht, domosdoshmërisht ta njerëz kanë për të sprovuar me njerëz të ndryshëm, të cilët kanë për t'i përfolur ata, kanë për t'i përfolur për t'i akuzuar në rrugën e tyre, kanë për t'i akuzuar për çështje të ndryshme, kanë për t'i lënduar, për t'u bërë keq me fjalët e tyre, me gojët e tyre, por duhet të durojnë. Dhe nëse durojnë, Allah i lartësuar këta i ngre në pozita të veçanta. Thotë Allah i lartësuar, ne bëm prej tyre prisa, të cilët udhëzojnë në çështjen tonë, pasi ata duruan dhe ishin të bindur ndaj argumenteve tona. Pra, durimi në rrugën e davetit nëse përballesh me lëndime të ndryshme prej njerëzve. Edhe kjo është domosdoshme që do të përballesh me to. Ummu Seleme, Allahu qoftë i kënaqur me të, i ka ndodhur fatkeqësi që ka vdekur burri i saj, Ebu Seleme, babai i Selemes. Dhe profeti sallallahu alejhi dhe sellem i mëson asaj një dua dhe thua, jo Allah, më shpërble në fatkeqësinë time, pra bëj fatkeqësinë time që të duroj dhe të marrë shpërblime për këtë durim që bëjnë fatkeqësinë time dhe ma kompenso, ma zvendëso me diçka më të mirë. Dhe mendova në veten time, thotë që kush mund të jetë më i mirë për mua se sa Ebu Seleme. Pra ishte burr shembullor që e donte shumë dhe thotë nuk ka më mirë se Ebu Seleme. Prandaj thot, e thash këtë dua, thot, e Allahu i lartësuar thot, ma zvendësoj atë thot me dërguarin Allahu sallallahu alejhi dhe selam, pra sepse profeti i Zotit u martua me të dhe u bë prej nënave të besimtarëve. Dhe pikë shumë e rëndësishme për të mbajtur mend dhe për të punuar me të është që të kesh mendimin e mirë për Allahun e lartësuar kur të sprovon me ndonjë sprovë. Në çfarë aspekti? Allahu i lartësuar thot në librin e tij, ndoshta ju e urreni diçka dhe ajo është hajër, është mirësi për ju, e ndoshta ju thot e doni diçka dhe ajo është sherr për ju, Allahu thot di dhe ju nuk e dini. Pra nëse besimtari mendon mirë dhe thot, kjo gjë që Allah i lartësuar ma ka caktuar mua, me do e mos është mirësi për mua. Dhe duron dhe mendon mirë, Allah i lartësuar ka për të shpërbyer shumë, sepse kjo është të kënaqesh me atë që Zoti ka caktuar. Dhe unë poshtoj një hadith të profetit sallallahu alajhi wasallam që ka thënë, nuk cakton Allah për besimtarin, vetëm çfarë është mirë për të, çfarë është hajër për të. Prandaj, mendimi i mirë për Allahun të bën të shpërblehesh shumë.